Gazetari britanisë madhe James Petiver, i njohur për simpatinë e tij lidhur me luftën e drejtë të ushtrisë lirimtare të Kosovës, gjatë viteve 1998-1999, ka botuar librin Ekspresi i Kosovës. Libër me komente, analiza, vështrime dhe reportazhe nga koha e luftës në Kosovë. I udhëhequr nga krodoja originale, krijuese dhe nga gjykimi realist, lidhur me zhvillimet në Kosovë, në prag të luftës dhe gjatë kohës së luftës, gazetari anglez, zotëriu Petiver, në librin e tij ka zbuluar disa fakte shumë interesante të qëndrimeve të panjohura të qarqeve të caktuara vendore dhe ndërkombëtare për dhe kundër UÇK-s. Duke i bërë një analizë të holësishme zhvillimeve politike gjatë dekadës së fundit të shekullit të kaluar në rajon dhe veçmas në Kosovë, ky gazetar ka identifikuar me sukses të gjitha veprimet dhe prapaskena që janë kurdisur dhe janë luajtur nga qarqet të caktuara kundër Kosovës e veçmas kundër ushtrisë lirimtare të saj. Përveç Miloševićit, si pas zotit Petiver, në këtë luft ishte kyqur edhe organizata katolike italiane Shën Egidio. Pastaj, organizata e quajtur antikomuniste Opus Dei, të cilat kishin shërbimet e tyre sekrete në mesin e disa priftërinjeve dhe politikanve të Kosovës. Këto organizata kishin qëndrime ekstreme kundër muslimanve. Petiver konstaton me të drejtë se Miloševići e shete kishën katolike në Kosovë si një forcë pozitive kundër shqiptarëve shumicë dërmuese muslimane të vendit. Duke folur për rolin misionar, bëmirës, të nën Terezës, Gunjë Bojagjiu të njohur, shenjë të resh e shpallur nga Vatikani, zoti Petiver ka saktuar se nga fundi vitit 1992, nën Tereza pati një punë të suksesshme në regjimin e Miloševićit në Beograd. Është të habitshme se si këto fakte kanë heshtur dhe vazhdojnë të heshtin me mjeshtri nga disa gazetarë dhe politikanë tonë, edhe pse dihet se aso kohë nën Tereza kishte intervenuar që të lejoj krijimi një organizate humanitare në Kosovë me emrin e saj. Organizata masone katolike Shën Egidio, si pas gazetarit britanik, para pëlqente sundimin e sërbëve në Kosovë, madje edhe me Miloševići në krye, me që kishte orientim ekskluziv kundër muslimanve, por në të njëjtën kohë kishte një miqësi të çuditshme dhe të paspjegueshme me Ibrahim Rugovën, i cili në sajet e emrit dhe prejardhjes familjare konsiderohej të ishte me fe islame. Pikrisht, përmes kësaj organizate mafioze, me ndërmjetësimin edhe të një pripti sërb nga rrethi i Stogut, klani Ibrahim Rugovës kishte arritur të ashtu quajturën marrëveshje të arsimit, e cila ishte marrëveshje skandaloze dhe kompromituese. Ndër të tjerat edhe me faktin se në shkrimi i Rugovës në fund të asoj marveshje nuk pasoj me asnjë post qoftë edhe të liderit politik, por vetëm me emrin dhe mbiemrin e tij. James Petiver në librin e tij Kosova Express ka ofruar edhe disa fakte të reja, për të cilat nuk disa duhet opinioni ynë në Kosovë. Ai shkruan se si në kohën e sundimit anarkik të Sali Berishës, për shkak se atje serviteshin komandanti i jashtëm legjendar Adem Jashari dhe Zahir Pajaziti, të dy ishin burgosur e me pastaj për mes intervenimeve ishin ndihruar nga burgu. Petiver në gjuhën e fakteve denoncon edhe shumë oficer të shiku të Sali Berishës, të cilët bënin tregti dhe përfitonin nga informata që ju dërgonin shërbimeve sekrete, lidhur me organizimin e UÇK-s. Ky bashkëpunim kolaboracionist, thot Petiver, shkaktoi arestimin madje dhe likuidimin e disa kuadrove të larta të UÇK-s. Ignorimi që i ka bërë Ibrahim Rugova luftës u UÇK-s dhe legendarit Adem Jashari, Petiver në librin e tij e quan gabim të keq dhe traftim ndaj Kosovës. Libri Ekspresi i Kosovës i shkruan nga një gazetar me formë botërore, gazetari guximshëm dhe i palodhshëm i terrenit në përvend luftime, nga analisti i njohur botëror James Petiver, ka një vlerë të veçantë sepse është shkruar nga përjetimet e veta individuale, autentike, të zhvilluara në teren. Ai nuk ishte gazetari i zyreve që ka përdiseshin në Tiran apo në Prishtin, sikur ishin shumica dërmuese e gazetarve tonë, përveç gazetarve të Radio Kosova e Lirë dhe Agjensis Kosova Pres, që vepronin në zonat e luftës së UÇK-s. Vepra e gazetari James Petiver ka vlera të rëndësishme për historinë e luftës së UÇK-s, edhe me faktin se ky gazetar me kokë ishte vërejtur se trimat dhe trimreshat e Adem Jasharit, të cilët me kalash në duar shëtisnin në për Kosovë dhe ata do të wasilnin lirin atë dhejut të tyre.